Sot e kemi marrë shumë seriozisht fjalën punë, do provojmë profesione me të cilat mund të fitojmë nga 10 lekë deri në 10 milion lekë. A jeni gati? Profesioni i parë, farashitës. Kapim Timushin kështu, maj pak. Si je? Doni fara? 100 lek farë nana. Çfarë rasti më? Ë? Me rastin e Sepse festave kemi dalë që të bëjmë lek. Se s'kemi lek edhe po punojmë. 100 lek janë. Haj, 100 lek, 100 lek, 100 lek fara. Po shitni fare? Po, do? Ku keni përfundu ju? Po pse, çfarë problemi ka? E, rrisi ti dogje mustaqe, rri mirë. Du fare. 100 lek. Du fare. Po bjer. Jo, nuk kam me ty, vllai, 100 lek. Nuk kam. Jemi në rregull. Jemi në rregull. Po. Pas. Bravo, 100 lekësh i parë, fitoi 100 lekësh i parë. Ciao, mos e hidh Ka djalë. bërë njerëzit bullizu sa burr. Sfida e radhës. Tre cop, 1000 lek. Ke blerë ndonjëherë tre cop 1000 lek? si dhe jo vetëm. E hapi ato sa ato që kanë bukura. Ore, kjo qenë ka mirë, më të betohem. Po, 3 ti- piece, 1 euro. Or you, Rrobat me rrobat me rrobat. Ose gjysën 500 lekë, thuj. Këto janë me aerosje, these are with breathing. Si ta themi breathing anglisht? Fut veç kokën, thuj. Oh, oh, thank you. 5000 lek. 5000 lek. Kam një super bluze për ty. Fik, që je vjetë në etiket, djali, që je vjetë në etiket. Në me etiket? He, hi. Hajde, futu te dhoma. Te dhoma pro. Po, një minutë. Ti vjen, tre cop 1000 lek, tre cop 1000 lek, tre cop 1000 lek. Hape këtu. Tre cop 1000 lek, tre cop 1000 lek, i do tre cop 1000 lek. I more? Misha vere japone lino. Gjaxhi, jo, jo, prit se kam të G-boxin. Po, tre cop 1000 lek, Shpe ja. pak të këmishën. Jo, bjer 1000 leksh. Provoj Kemi një lek. Faleminderit. U fitui 1000 lekshi. Fitui 1000 lekshi. Pëlqen? Sfida e radhës. Lava pjatës do fitojmë 5000 lekë për një orë. Po, jena gati. Jemi. Kena lënë gjithë këto pjata këtu, a do të vazhdojmë. Ej, pjata, se s'kena pjata më. Erdhëm, erdhëm, erdhëm. Erdhëm shpejt. Hajde, po jo, ndaj sa ndaj janë të lara. Po mirë, kapi pastroj pra mos rri 2 orë mu marr me dy pjata. Ma shpejt, që, hëmë si bësi delikate, Ti. mos rritë, mos rritë gjumin. Po mos ma shumë u pra. Merr edhe pion. S'ka të një. Mbaruam. Faleminderit. Kur doni ju lekat 5000 lekshin. Faleminderit. Faleminderit. 5000 lekë për të Të dy? dy? Ne që më tha që do e kurosit, rrobat e gjithë javës i keni këtu. O bo bo të merr. Tani ne do fitojmë 10000 lekë që do e kurosim për një orë te komshia jon këtu afër. Shkojmë 30 sa vjeç rrim te mami, se s'janë zojë me jetu vetëm, nuk din kur rregullohen lavatriçe. Gati. Shtrije më i vajzë, shtrije atë, hape, shtri. hape mëngën. Më shtri, Se ashtu e kuroset. më shtri. Çow ti çow. Çow vrap. U shtri ky. Ajo tha shtri këmishën, jo të shtri ty. Unë du që gruaja ti bëj punë të shtëpisë dhe mos të rritu brët, ta Po trin. aty mba, ose ti bëjnë të gjitha ato, se kanë ide fare, nuk di të mbaj hekurin. Si me Në majt. fakt si mbahet hekuri? Mbaje mirë. Mbaje ti si mbahet hekuri. Si A varë se i sprokatën, i bane me gëlbaz, i bane, njëri i qet, njëri i shpift. Unë them qova dorën, kjo thot mos më ngrizonin. Jam gruaja jote unë. Po s'ke shans, you wish. You wish. Ke frikë me pasi mik, i shok, i rob, se do thoje du nuse për shtëpi. Ku t'ja gjesh nuse për shtëpi, s'din me e kuros, s'din me bë gjë. Ke ku e sjell të vjen zor ta fusësh tjetrin në shtëpi. Ti atë- Për të ngrënë jo, për të kurosur jo. Po për çfarë të vjen zor, po duhen gjërat, më i duhet tjetri do shtrojë tavolina. A do vi burri? A do të hekurose rroba burrit? Kush do ta hekurosë? Me Po ti hekuros për vet. çfarë je? Po edhe gruaja do punoj, pse do të bëj vetëm punë? Po pra, di do me krahasu punën e burrit me punën e Po, po, gruas. e di çfarë pune Po ndoshta burri ban gjithë ditën fatorinën, ndoshta është i shkreta, është të punon ndërtim gjithë ditën Se diell me ke cjell. asnjëherë lodhjen e tij, harroje. Po mua, oh, Alma ti që ke maskiliste, Po nuk e si ti thu u lodha të ne 2 orë me xhirime, imagjinoj tjetri sa gjithë ditën aty për ditë, në pish diellit, si ja dini sakrificat njerëzve. Po si ja Lodhen dini? më Aldi edhe 2 orë te parukierja për thonjë, ua shiko Që? si e mban hekurin, shiko. Ua Shife. çfarë ka bërë? E dogji. Të thash e kurose mrapsh. Çfarë Që ke bërë bërë, kështu? Kristel? Po po po, bluza e shtrenjtë. O Kristel, po si e lën hekurin sipër? E merr një mut pune, një ashtu ka kjo. Një punë ka. Që bluzën Louis Vuitton o plak, zoti disa lek ban. O Kristo, shi si e ke djeg? Do me vesh ti tash? Vish e dil me ta, dil xhiro. Dil xhiro, futi krahun nga këtu. Si rregullohet, me çfarë rregullohet? Shi si e ke bën, shife. Ku shkohet me kyt? Ku shkohet me kyt? Ku shkohet? Hajde tash rregulloj, çfarë do më i tham tash grusuj? Çepe, si do me e kthy? Qa grusuj se Një punë. Ha pra, ja ka djeg djalit vet bluzën. Tani do bëjmë taksistin, unë nuk kam fare eksperiencë me makinën, kështu që do e besoj Aldit. Misioni jonë do të bëjmë 20.000 lek, do gjejmë klientin dhe do bëjmë 20. Taksi? Ke nevojë për taksi? Të duhet taksi të ta? Është vap. Taksi? Ke nevojë për taksi? Hey, si je? Është gjithë kjo vap dhe ti po ecën këmbë? Autobusin do të vish me ne, të çojmë ne ku do me shku? Na një besoj. Po, ti qeni u vandalë. E, ne jemi. Të çuditshëm? Po pa merak more. Nisja thash, Hajde, do vish Hajde, që në se- studio. okej, po. Hajde, kalok nese, e kam nez kondicionerin maksimum. Si quhesh? Ana. Ana, sa të i bukur. Po gjatë, Anastasia? Pa. Me qa merë është Jana? Unë punoj në një zyrë kontabiliteti. Qa thu, mërë, edhe unë kam marrë për ekonomik, mos kena bërë shkollën bërë, si të mund të fytyre pa me. Se besoj. Tashi për kino studio ti bikne nga unaza që dali ma shpejt? Deri nga po, nga rrugës drejt, domethënë. E se Okej. të çon vetë rruga, po ta Okej. ndjekësh. Rruga ku s'të që motër. Jo, po them Që ti bi pak ne sa është blloku rruga nga që janë to të kanalizimet të shes edhe ka shumë ngarkesë Okej. dhe kanë vu një bare se korrupsion pra ne vunon si kështu quhet porosi tjetër. Qa ka? Është e bllokuar. Jo, them për rrugën, se mos na kap trafiku pak më poshtë them edhe. Po, biri Jo nga... si bikne. Biri nga Asiri. Ti bim në Astir, okej. Okej, se po i bikne ka Po futemi nga Asiri, për në kino studio. Ti bim ka rrethi i Shkozës ma mirë. Dalim Surrel, Po. Gjitë në atë rruga Rrethi. dajtit edhe i bim kënej poshtë që dalim direkt të heqim trafikun Që se të ke mos kesh, trafik për ty e po, kemi që mos kesh Të trafik. vetëm për ty është e gjitha për Është ty. e vap. I bie ti bie nga fresku për çun kino studio, jemi shumë afër. Kemi Ose këtë ma mirë- rrethin këtu tani. Kthena knej, se nga që ka shumë trafik. O, e, qa, kthemi mbrapsht them unë? Ktheu mbrapsht shumë mirë. Ktheu mbrapsht të vim nga ana andej. Ah, Po o Alti, jetu e Të ti bi knej para, ku do me dalë tash, ja do shkosh kino studio. po pra, po po e. Bjer autostradës Durrësit, do t'i bim Po autostradës çfarë, a je Durrësit. interesi? Pa u fut në autostradë për Lezhë, është rruga dytësore. është rrugë dytësore, që del nuk ka lidhje me autostradën, është dytësore kjo, më kupton? Po, Prit. nëse vazhdojmë, Fut na ka po, idiota. po jo, më mos u fut këtej, thjesht ec drejt, o Alti. Ore, pa merak se që unë t'ja Po thjesht se nuk duhet vonohem, e kupton? Po duhet futesh majtas. Po tashin majta sa kundravajtje moj vajza nuk me është ma... kundravajtje, unë i bie gjithmonë tash. Po i bjen kam, ti me çaj bie ti? Po, Ti kishe makinë shkosh e te. Duhet jem në shtëpi. Po vaj në kupton? shtëpi. Nuk është normale. A sa normale? Ali, Po nuk A sa normale? Lutem tash se në kam Ore, dy orë s'ke pse të mos lutesh, o vlla, dy orë jenë për të çu të shtëpia jote jena. jena. Isha në xhamlik dhe më çove më gjithë më çove në qendër. Ore, do mira ka po fiziologjik o vajse na Alti, lodhe. bjerë nga Asiri, Alti! Atë Bjerë mira nga Asiri, Astir. bjerë nga Kristo, Dajeni menën, o se vlla. isha në xhamlik për të shkuar në kino studio, kino është vetëm rruga drejt. Ore, që lidhe ka rruga drejt, o vaj do më na mësu dhe rrugën ti O, ne. Alti, të lutem, a mund më hapësh pa krahun, të lutem, dua të Okej, zboj. hapja 20.000 lek. krahun. 20.000 lek. 20. Çe faturën? 20.000 lekë. 20.000 lekë. Si 20.000 lekë? 20.000 Po lekë. ka që shpirt se nas rrollata dhe s'di, gocat nuk din çfarë duan ditët e sotme. Thuj du me në kino studio të mami, merre shpirt 20.000 lekë. T'ju japun 20.000 lekë për më sorollat ju nga... O, Jo, jo, vajt për solorat, so qa kjo fjala, baj vetë, unë s'kam nevojë me solorat ty. 20.000 lekë. Më thoni që po tallin realisht. Ore, bjer lek të vajnë. 20.000 lekë. O, Ana, të lutem. Se ke dhe emër të bukur, 20.000 lekë. A Po më taksi. folët dhe thash... Ha, që të folim erdhe. Deshë muhabet, kondicioneri. A kushton kjo? Vajz, ti nuk di çfarë do. Batuta, Jo, shaka. unë Jo, çfarë- ti o, nuk o, di çfarë do, Kristo, është 20.000 lekë, absurde, është lutem. absurde. Nuk ka Vajz, gjë, ky. 20.000 20.000 lekë, po taksit e tjera 3.000 lekë të marrin. Për, a, nga aty ku isha. Kush është shofer? Kush është pasagjer? Kush ta nes kondicionerin të taksit të Gjitha tjera? më ndezin, Unë jam. të gjitha. VIP. A dhe të pëlqesh me klubin e sheqerit ti. Anastasia, 20.000 lekë. Na mbajni. Bjerën. Jo, mos i hidh lek ashtu, ka pe hidh lek për Po smarin. ec tash mua bet kot. Sfida e radhës. Sfida 50.000 lekëshe. Po bje bor. Për gjithë mamat single, doni larje makine, t'ja u bëjmë shkumën bardh. O budallë, që tu bo? Laudë ti me atë rast. Get ready with me, lajm flok me produkte bio. Pas ka marrë gjob ky shkreti. Larja flokëve, shkum lavazhi. I marrim balluket bjer pa këtu dhe i lajm. Mos mi lag flokët, Bjer, bre. bjer, bjer se do t'i laj me shpumë. Ha më mos i bën gjë se ke gjithë këtë flokë si shkurra, nuk bin, jo. Bjer si e thonë, të bjer, hajde, hajde, mos ik, mos ik, hajde këtu, hajde këtu, hajde. Qa bën, ore? Hajde. A bëj dhe tjetrën të paktën. Bëj meqi meqi të dy. A prej si të ba? Se u dalla që je. Bëj me shkum. Kua qa zhuli. E, do... Or, i bika era mirë kësaj, re. Mos, mos, o budallë, mos, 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 o budallë, mos, mos. E, mi këjsa. Jemi të sfidën e 100.000 lekëshit dhe erdhi momenti të jemi live stream dhe këto 100.000 lek do t'i marrim gjatë live-it. E marrët vesh dhe ju. Nëse bëhen 100.000 lek, do rraf live Aldin. Ena dhe mustaqe. Mustaqe. Unë po i ve, unë ti s'ke nevojë. Unë i kam mia. Qa Unë kena po i tjetër? thoja Aldit që unë dua shumë të lyej flokët bjonde. Dhe Aldi tha, rreno plak. dhe Aldi tha, Po si rre njerëzit kaq shumë? Ku më ke thënë unë do mi lyp pra, flok po bjond? flisnin pas Po pse do me rrejt për kamera kot o plak? Pse do me rrejt për content kot? S'm ke thënë se do mi bë sa bjonde. frikë që ka ngre Normal, direkt se dorën. mbrohem unë. Unë po i thoja Aldit ë, që dua t'i lyej flokët bjonde, sepse kam nevojë për një ndryshim. Qonin e lek. Dhe Aldi Gjithë tha bëj shkuria. bjonde, tha sepse të shkojnë shumë. Hajde njerëz 3300 veta, hiqi dur. Hiqi dur, se si e shoku im, mos apo. Ke kap në gjimnaziste. O, brother, ku je? O, o psikopat, do na Po mbylli je, për... normal. O idiot, jam me make-up, Aldi! Sa jena për të shohim sa lek jena? 12. 12 vëlla, 2000 lekë kështu. Tani do vi profesori fiskulturës. Ke ardhur me gjingse profesor? Si kam harru... Profesor? Ke ardhur me gjingse? Profesor kam harru streçet sot. Unë mendoj që para se ti lysh, futi të lama, plak, mos i lysh. Sot i lava. Fole ti që lash Ha, një se herë man- tre ditë se ke mru ujë në mu. orar, ke ujë në orar. Fucking hell, e kam di atje lesh. gjithmonë a dash mbyll Aldi, dritarja. E kam Aldi. di gjithmonë që duhet mbyll dritarja. Kristallik, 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 kristallik. Okej. Shife si rrin mas kamës, shi si rrin mas kamës. Shisheni. Birën e hunës, qa birë unë aty, veç e ja unë hargja benzin nga. Ju puq fort mua, ju puq mua, ju Kristal, bane puq. pak shumë. Apo pa, pa një pak. Pastroj pak këtë najtën. Bllokoj djathtën kanë dhe më kak shumë. U. Sfida e radhës. Do bëjmë 200 euro. Je gati? A je sigurt se bën 200 euro me këtë punë? Po si s'bëjnë kur bëjnë tjerë të lek me foto, pse mos bëjmë ne? Qa kemi ne më pak? Vazhdojmë. Gati. Pak siklet. O budall, çfarë do bëjmë? S'kena foto nuk? Do bëjmë këmbët. Foto kam ve. Për ata që kanë foot fetish. Shi se pa me fus, prit se pa me fus. I got seen and then the one. Hapu. Ciao, bravo, do i shesim. Qo, brave ulër, nuk qova. Ciao, bravo. Edhe do i shesim. Do t'i qojmë, Nga 10 euro foto, 20 foto? po, Ai 400 euro, po. 20 euro. Unë kam kamën 45, a supozohet që bëhet me format A3, jo A4. Jo hera parë. Duke me të përgatitur? Avash, avash, si hype sipër. Okej, a ti hap kështu me kënd e 30 gradë mes stojve gishtave? Ky është stil biciklete. Hiqi avash mi motra. Don't you want it on like that? Like Do ta that. vini muzikë. Prit mos i lëvizim. Ban edhe një plan kështu. Ban edhe një plan kështu. Ban edhe të imja kështu. Shife, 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 shife qa bëjnë femrat, a Don rruar. Ma kapi ngarqe. Jepi, jepi. Talk to me, talk, talk to me, Hana. Sfida e radhës, 500 euro me lingerie të brendshme. Erdhi Po, momenti. po, do i tërbosh gjitha gocat o Aldi. Pu, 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 po. Lena, fatuq, qa? Ke trup skandaloz, do të bësh palestër. Nuk je për këtë punë. E sistemoj unë me një telefonat. Prit këtu. Shishi, ke edhe kontakte trupe muskuloze. Mos i besoni femra njerëz. Miku jon i ditëve të vështira. Mirë se erdhe Flori. Për një gjë të vetme. 500 euro. 500 euro. Do i marrësh, Ti, pa. Ti, ti. Absolutisht që ti të gjitha. E kam di që jeni shok mirë, do më jepni lekë. Flori. Po, po, po. Po. Hiqa. Bluzën? Absolutisht. Kështu më thanë edhe 500 mu. euro. Kështu më thanë edhe mu e ban. 500 euro vetëm për ta heq. Po. Hiqe. Na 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 Ai na. mora? na. Jemi Jo, lek. jo, prit Flori. Vlla, do bësh foto. Do reklamosh të brendshme që ke vesh. Çeja çik. Po, i kam Zinxhir. bërë lagje këto, se nëse i marrë ke famshme. Ore Mark, s'ka rëndësi vetëm çaje, bang. Fillojmë? Okej. Jemi gati? Fotograf? Po kështu poza break. Jepi Flori. Më shumë Flori. Jepi Flori, Flori, duhet me ka 500 Flori. 500 euro. Jepi Flori. Ua, jepi Flori. Po qa, kështu e kam me dhon trupin, kështu e kam me dhon. Ma, Ndihmoj. Jepi, jepi Flori. 500 Flori, bravo Flori. Jepi Flori. Pa, ja, se Bravo ajo është. Rri serioz, rri serioz. Ta jero shumë. Jepi Flori. Jepi Flori. Jeri Flori, kërcitja Flori. Moje vetën, avash, avash. Qo. Jepi Flori. Kujdes Flori, mos, va, mos. Ruje, fale, fale gjak. Ishte perfekt. Jemi shumë krenar për ty. Çka ke? Po. E, uh, 500 euro të Florit i kemi. 200. 200 euro do shohim se si do na shkojnë. Tani 500 euro janë mia. Sfida finale. do shesim apartamentin 990.000 euro. Po 10 mijë është në tonë? Po pra, 990.000. Apartamentin 1 milion euro. Nderuar, po të prezantoj një apartament në një zonë shumë elitare të Tiranës, me lindje nga liqeni i Tiranës, me perëndim nga kodrat e diellit. Je gati? Po, shumë gati. Seriozisht. Pasqyrat janë dizenjuar efikase që ti të dukesh më elegante. Ua, sa E shikon si dukesh? Mua, E e shikon? dashuri. E shikon? Ma gjepsëse, nuk e di, nuk kam fjalë. Jo se nuk je e bukur, po kështu dukesh akoma më e bukur. Divani, rehatim maksimale. Me pupla, pelikani, kaçurel. A shef si tundet sepse am pelikan kaçurel shive? Ndihesh e rehatuar? Ndihesh tjetër njeri? Ë, Ndihesh shumë rehat. Kristëm dhe çik dhe. E ngjan? Kërkoje red, thuaj red. Red, please. A, s'e kemi karikuar? Besoj nuk e vu të re. Thjesht e kemi karikuar. Aldi. Besoj e ndjeve Red, red, rehatin red, e e kuq. tapetit. Tapeti dikur përdorej edhe si batani aq i rehatshëm është, ja vlen. Po, Aldi, të- Ja vlen pas një dite të losme, të hash në kjo tavolinë merë mirë. 100% i vërtet. Gur. Preke. Ua, do ta provojmë. A mund na na sjell një kokë? Absolut. Mama thjesht ndonjë gjë për të pirë? Dy kolumbiana? Ua. Për çfarë keni Jo nevojë? për të pirë, jo për të ç... Shikon. Nuk e di sa do ta shijoj se burri im është gjithmonë në udhëtime. S'ka problem. Oh, S'ka problem. problem. Unë e di hyrën e kam dhe good top. Kopin e Chelsea. Do re mi fa sol la si Uji është direkt nga liqeni artificial. Është i Jo, jo, jo filtruar, artificial, jo pra i filtruar, nga burimet e Selitës, nga burimet e maleve të Shëngjergj, aty ku rrjedh pastërtia, pije, është ujë depozite, mos e pi. Thash hiqi këto para se të vini. Si si ze dy veta këtu re, qa flet re? Absolutisht. Ti dhe burri do ishit perfekt për shembull në një dush. Burri, po. Edhe perla për në fund. Dhoma e gjumit, o zot. Ë, Ali në kohën e lirë punon dhe si model ë, për Më në fund të erdhe t'ju shpjegojmë dhomën e gjumit, kërvati, dopje, butësie, nota 10, amortizimi, po ashtu. Okej, shumë faleminderit. Do ta blesh besoj 1 milion euro? Pasi, 1 milion euro ta blej me një fjalë goje. Por po për çfarë erdhe, erdhe me ble. Hera e parë shifet, hera e dytë. Ë, ndoshta E nuk ja shikon tha, me detaj. ne duhet ta bëjmë sot si punë se kaq e kemi sfidën për 24 orë. Mua do Kartën më falni, identitetit. po, po, mua do më falni, ju vazhdoni, bëni sfidat. e Ora sfida sot, mora sfida, o motra. O motra sa sfida Merre me sot. qira, thuj të pak. O, o motra.